ajetin 148 ku Allahu të baraka wa ta'ala në kaptinen në nisa thot, la juhibbu Allahu l-gjahra bisu imin el qawli illa man dhulim, wa kan Allahu samian alima. Thot Allahu fuq i plot, Allahu nuk do që të thuhën hapur fjal të këqia, banalitetet Allahu i uren, përveç se nga të dëmtuarit, e do të aspegojmë për qëfar është arsujja këtu, qëlimi, Allahu dëgjën dhe di gjithë shka. Ajeti 148 i kaptinës në Nisa uh, është një sugjerimi foqishëm ku kërkohët që ne si pjestar të shoqërisë tonë që jemi, kërkohët që ne të promovojmë vlerat dhe të mos lojmë hapsir për gjërat të shëmtuara, për fjal të këqia, të cilës dhe natyrë qofshin ato fjalë. Kërë shqyqojmë komentimet e ulemave, se qëfar është për qëllim fjallë të këqia, ulemaja thonë këtu hynë të gjitha fjallë të këqia pa për jashtim, fjallë të cilat e bëjnë njëri unë të ndjet keq, të mërzitet, si se janë fyrjet, ofendimet, sharjet, shpifjet, përgojimi, e bartja e fjalëve, intrigat e të ngjashme, cilat do natyrë të qofshin këto fjalë tek shija, Ajeti i përmban dhe kërkon që ne të largohemi gjitha këtyre.